إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الله فلم درم الله اتخن فلم دريمي Përmirësit, përdhëmtit, begatit, të mirat, shëndetin që ne ka dhuru. Falëndërojmë Allahun e madhruar për që ne ka bo pjesëtar të fesë islame, cila është e vetme e pranuar. Falëndërojmë Allahun e madhruar për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si profet që ne ka dërguar. Falëndërojmë dhe lavdërojmë Allahun e madhruar për islamin, imanin, Kur'anin që e ka zbritur dhe ne ka dhuruar. Edhe ashtu lutim Allahun Azza wa Jalla që Allahu të na bën të sinqert, të na bën dobi nga kjo që e dëgjojmë, të praktikojmë këtë që mësojmë, të thirrim të tjerë, të thrasim në atë që e dim dhe që mësojmë. Lutim Allahun Azza wa Jalla që Allahu të na bashkon në xhenetul firdaus me pejgamberët, me shehidët, me dietarët, me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ashtu siç na ka bashkuar dhe na ka turbuar në këtë vend. Tema jonë e sotit thullohet ilaj, dhaful iman, shërimi i dobësimit të imanit. Si ta shërojmë imanin e dobët. Sigurisht që e dim të gjithë se imani shtohet dhe paksohet. Shtohet me veprat mira dhe paksohet me mëkate. Shtohet me bindjen të Allahut Azza wa Jall dhe paksohet me bindje dhe i epshit dhe bëmbinit dhe shetanit të mëllkuar. Definicioni të ehli suneti dhe gjemati i imanit është el i etikadu bil gjenan. Këtë duhet të adi gjdo besimtar. Arabisht së është pa qëtë për shqipë. Uel kaullu bil lisan, uel amelu bil gjewari, uel erkan, jezidu bil taati rrahman, wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Definicioni i përkufizimit të imanit tek ehli suneti është të besuarit me zemër, të shprehurit me gjuhë, të vepruarit me gjymtyr. Shtohet me bindje ndaj Allahut, paksohet me bindje ndaj shejtanit të mallkuar. Allahu në shumë ajete tregon se imani shtohet. Dhe aja fjala që përhapët të këdisa për muslimanve, se thonë se në fillim të islamit e shion, islami pasaj nuk e shion, është gabim. Se që tek sahabët ka qenë ndryshe. Sahabët vazhdimisht janë ngritur me dituri dhe me vepra të mira. Sepse imani, vëzër, nuk ka limit. Nuk është sigur se tek dërvishat, thonë se e arin jekinin, bindjen, kur të arish bindjen jekinin e ti, ata je lonë mu i badetet. Edhe ata argumentojnë me ajetin, kur aron, ku thot, fa abud rabbeke hatta je ti e ke jekin, adhuroje Allah, dërsa të vele bindja. Kë jekin në këtë ajet, është vdekja, për qëllim. Adhuroje Allah, dërsa të vele vdekja. Jo bindja, ato, thot njemi bind, edhe pasaj mu i lonë, për të mira, dhe nuk bënë mu i badet, e lonë namazë. Ne duhet vazhdimisht të bëjmë veprat mira që të arrim iman të lartë, dhe së mund të arrim imanin e Ebu Bekrit. Sepse imani i Ebu Bekrit ka qenë imani më i lartë.
Si që ka thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, morën imanin e Ebu Bekrit dhe vendonjën një anë peshorës dhe e morën imanin e të gjithë umetit, aty është edhe imani i Omerit, imani i Uthmanit, Aliut, imani e Ebu Bekrit kam i rënduat. Do të thonë imani që tam s'ka limita. Imani ka kënaqësi. Prandaj edhe Ebu Bekrit ka qenë esif, i ndihshëm ka qenë shumë, kur ka lexuar Kur'an ka qenë shumë. Sushmor vesh se çka është duke lexuar, çka shumë ka qenë i ndihshëm. Pas imani më të fortë Ebu Bekrit. E prandaj imani vazhdimisht shtohet me vepra të mira, nëse ti ne veprojmë punë të mira. Ama dallimi mes neve dhe sahabëve është se ata kur kanë pranuar Islamin, ata më e kalon xhailitin. Kalon ignorancën. Ata janë përkushtu Islamit, janë nështru Islamit, u kanë dërzu Allahu Azza wa Jall. Kjo është shembulli mes neve dhe mes atyre. Prandaj dikush ankohet, hoxha më ka dobësu imanin, pse në fillim e kam shiju, çfarë nuk e shijoj. Por arsye se në fillim çka ke bë? Ku je udhëzu? Je pendu shumë. Ke lexu shumë libra. Ke lexu shumë Kur'an. Je pendu, ke bë dua shumë. Ke pas dërt si ta udhëzosh vllavin tën, i cili nuk fal, edhe ai fillon të fal namaz. Ke pas dërt se ke kuptuar se ai që s'fal në xhenem i prap. E ke pas dërtin e motrës, e ke pas të të mbulohet, e ke pas dërtin e kushërive, si ta udhëzosh. Çka ka qenë dërtin e këtij vazhdimisht për Allah ke folat. Vërtetimi që ngrit me iman. Po kur janë më marr me gjëra të kota, çka si çka a lezon, po shumë pak lezoj. A bën davet shumë pak me davet. A bën dua shumë pak. E fillim, ktheu aty në veprave vazhdimisht Allahu ka më ka dhënë imanin atë knasin. Se imani është knasia më e madhe apo në këtë dunjë. Mirë për ata që jetojnë këtë dunjë dhe nuk e shijojnë ëmbërsinë e imanit. Jeton 60 vjet, 70 vjet, 80 vjet, sa do që jeton, se ka shiu më të ëmbël. Ëmbëlsinë e Kur'anit, ëmbëlsinë e namazit, ëmbëlsinë e ibadetit, ëmbëlsinë e dhikrit. Çdo ibadet ka ëmbëlsi, knaqësi ka. Ama kjo arrihet, domethënë me vepra të mira. Allahu e përmend Kur'an në shumë ajete, thotë innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Besimtarët të vërtet janë ata të cilët kur përmendet emri i Allahut, zemrat e tyre rrënqehen. Vëgjilet kulubohëm, friksohëm, e dojnë Allahum ma shumë, shpresojnë Allahum, lëkurat e tyre rënqefën, zemrat knaqën. U edhe atullet alem ajatu, zatëm imana, dhe kur jelezot atyre ajetët tonë, i shtohët imani. Që argumen se imani shtohët. Zatët hum imana, wa ala rabbihim jetë vëkelun, dhe vetëm të ka Allahu këta njerëz bështetën. Edhe në shumë ajete Allahu e përmend Allahu se shtohet imani, surën Kef, inna fitjetun, amenu bi rabbi wa zidnahum huda. Ata ishin disa djelmosha të cilët besuan në Allahun, në surën Kef, ato është ka atë më thonë kryetari të dekjanusi ka pretendu se është Zot, i ka detyru që të adhurojnë atë. Ata kanë besu Allahut, fa zidnahum huda, thotë janë shtuam imanin atyre më shumë. U larguan edhe ikën në shpellë. Dhe më thonë, shiko, imoni shtohët. Në surën Merjem, thotë, Welledhin e hteto, zidnaum huda. Ata të cilët janë udhëzu, ne edhe më shumë u ashtum udhëzimin. Udhëzimi shtohët në vepra të mira. Zemrat e njerëzve, vëllezër, janë tre lloje. Zemra e shëndosh. Zemra e sëmur dhe zemra e vdekur. Zemra e shëndosh është ajo zemër i cili e njeh Allahun, e adhuron Allahun. I jep përparësi Allahut urdhave të Allahut para epshit të tij. I jep përparësi namazit të sabahut në xhami para xhumit të tij. I jep përparësi urdhave të Allahut para dëshirës së tij. Kjo zemër është mbush me iman. Nuk ekziston këtë zemër gjelozi, urrejtje. Nuk i gjelozon Allah, se dikujt Allah i ka dhonë atë. E din se në gjelet ka ma mire, Allah të ka sëpërur nësë s'ka dhonë ti. Kjo zemër është e pastë. Kjo është zemër mutë me inë, zemër e qetsuar. Në këtë botë, e qetsuar në akhiret. Allahu, përmenë në Koran, jo me la jenë fe umalu, wala benun, illa men eta Allah e bi kalbin selim, në atë ditë ku zbon të bi as evladi, as pasurija, përveç se aj që i dretohet Allahot me zemër të pastër. Kalbin selim. Qumë është më nësi zemër,
Për para kanë thonë, më në si zemra, ma këtoj ka këshpërdojnë, që këtën, ta kemë zemrën e pasur, nësi, ja, ja. Kri urna të Allahot, edhe bënë zemrën e pasur, dhe muslimanve, do të shohë se ti, ki mu ngrisë qënë të këllë Allah, azër. Allahu kërën, ja, eje të e nefësul mutëm e inë, o ti nefës i qëtësuar, të zemra e pasur, zemra e bërë, është zemrë e qëtësuar. Zemra e ti vetër është zemra e sëmur, cila i ka di lëndë, ka edhe mëkate, ka edhe iman, ka edhe veprat mira, ka edhe veprat këqija. Nëse e thirin këtë zemrë njerëzit e këqin, në punë këqija ki shka një përgjigje. Nëse e thirin njerëzit e minë, në punë mira ki shka, se është e përzime me iman, edhe me fisk në mëkata. E kjo zemrë, nëse vazhdojnë në punë mira, pastrohet bo zemrë e barë, e shpëtuar. E nëse vazhdojnë punëgjia, nëzihet zemrë. Allahu e përmenë Kur'an, thumë e kaset kulu bukum, mi mbadi dhalik e fejnjë ke l'hijjare. Paset të zemrë të tuaj u ngurëcuan, u bo si guri. Fejnjë ke l'hijjare, ato u bo sigur se guri. Këtë Allahu ja u thotë, e dikujnë në bëni Israelve. Ata të cilët në kohën e Musës a.s. Kur Musa a.s. e gjujti atë shtagën, e u bo gjarëpëmi madhë edhe i kafshoj të gjithë ato gjarëpëmi tjerë, ato ishën magji. Kjo ishë shpërkullia Allahut. Dhe magjistarët e kuptu mësë të shpërkullia Allahut. Ska mundësi, ato e njofin magji shumë mirë, nuk është magji kërë në shkopi Musa a.s. Shpërkullia Allahut, amen abirabil alemin. Thanë, besuam të dojtë të botra. Rabi Musa vë Harun. I besuam zotit të Musës edhe të Harunit. Që ta Firaunit? Amen të mlehu kable en adhën e lëku. A i besuam të dojtë, a i besuam të Musës para si vëzhonë unë e lejë? I kërsnohë që është, le u katë të janë e djekum, vë arëgjullikum i lë khilaf. Thumë me le u salli benekum e qëmejnë. Thotë kam ju aprejë, thotë durët edhe komët edhe kam ju kryqëzua, thotë të gjithë kam ju kryqëzua. Shënë i kërsnim, kështë fali moni kanë që këtë rëtë. Kalu, la dajë, s'ka dërtë. Fëkdi, inë me këtëkdi hadhi lë hadhi dhënja, gjukohë. Inë me, thotë ti do gjukohën vetëm këtë jetë. Nuk jeti gjukohën si vërtet, gjukatë si vërtet. Gjukatë në këtë dhënjo, mushme në ami, qëka dush? Ama Allah është gjukatë si vërtet. Kështë fali imani, subhanë, kush për neve ka mundësi, për shumë nëse thotë dikush, ose kemi bo kufrë, ose kam e të mitë. Ose e mohonë Allah, ose kam. Kush për neve është i gatshëm me thonë zbëj kufër edhe ta. O është vështirë, a përthënë. Edhe të në shëriat, mund është me përdorë, a përthënë, me bëjë kufër, nëse mund është me dëru, a përthënë, sigur se Amari për një asilë. Mirë po, të kanë thonë, së të falide, në masakra, ne kemi misua. Shë fali morin, fali krati morin. Po, se Allah i shpëtoj Musën, a.s. edhe e pon duke u fundohë së Firauni, dejtën e fshahë, dune në atonë. Musën, a.s. shkëjtë Allah me fol, me fjallë. Inni ju tha, inni dhajbun il Arabi se hidin. Jam të shku të zoti, kam e më të zotë. U a gjilë të kërë shku të Allahu, me folë, me Allahun, Allah kam e më të zotë. U e më a gjere ka në kam i kja Musa, qëka u gutë, pëse e rëdhe këto Musa? Thot, u a gjilë të i lejke Rabi li tërda, unë e edhe të këti o zotë që ti t'jesh i knash me mua. T'jesh i knash me mua. Për të shkri së mëllë që ka po, në zahane, ka dojsh mu të fu me Allahun, edhe se ka po, Allahun, por, e ka një zane, Allahot, Azza wa Jall. Mirë po, Samiriju, bashkë me një grup njerëzish, e kanë deviju popullin e vetë. Me njerë kanë deviju, subhanë. Kanë fillu, e kanë bohat, e kanë kryuat vishin, edhe kanë adhëruat. E pra dhe Allahu të kanë, thumë me kaset kërru, kër e pasu në epshin, para me do shfar imoni patën, me koha, mas më kate, mas epsheve, rronë shirkë, dhërru prej islamit. Ta dhe po shumë kujtirë, dhe tëtë, që gjithë mund këtë doa ta praktikojmë, ne si musliman. Allahume ja mu kalli me l'kulub, thebit kalbja la dinik. O Allah rotullu e si zemrave, forcoma zemrën time në fejnë tante. Që do, si në përhejë du të me mësua, përhejë. Përhejë amena sa me ka bu këtë do. Edhe ne, namaz, rrugës, kur që gjona për gjumit, ja mu kalli me l'kulub. A ishe radi Allah, anë kur ka bu, bejë ka thëtë, ue mu kalli me l'kulub. Pasha atë që i rotullon zemrat, kur ka bu beja. Ane, vëzër, që këtë doa mos e harone. Sepse ti me nëllë, ajë se unë mos devjojë, jo, jo. Gjithë mund, du është me pasë nevoj për Allah, nëse kuj mundësi me devjojë. E nëse i mërë të sërëvimet,
Asnjë herë nuk devion. Allahu Kur'an, e femen shërëha Allahu sadrëu lë islam, thua ala nuri mi rabi, ati që Allahu ja ka zgjeru gjokësit në islam. Raj që është në islam, ja ka gjokësit e zgjeru, edhe se ka sprova trupit të gjatë lodhë, është vështërësi, sprovosh me familjen, me evlat, me gruën, me nërën, me babë, me pasurin, me skamje, me... Sprovosh, mirë po, gjokësit e ki zgjeru. E femen shërëha Allahu sadrëu lë islam, thua ala nuri mi rabi, kjo është një dritë prej dritëve të Zotit. Hejtë, dritë. Zemrë e ka dritë. Trupën e ka dritë. Mendja i dritëshanë. Rrugën e ka dritë. Varën e ka dritë. Akhretën e ka dritë. Urën e sotë e ka dritë. Fëhua ala nure mi rabbi. Aj që është nështru Allah. Më thonë, shërëha Allah, sadrë o lë islam, ju ka dërzu Allah. Thotë pasaj, fëvejlu lil kasjet i kulubuhum, andhikrillah. Mjerë për ata, ata zemë, uajnë fjallë është kërsnim me gjenën, uajnë është një luginë gjenën, mjerë për ata zemëra që e mbo sigurit dhe nuk e përmenin Allah. Mjerë për ata zemëra, zemëra ka bo, ose zemëra sigurit, ose zemëra e zgjeru, zemëra e bardhë. Njërë është tu Allah, dhe në Kur'an, elem je një ledhina amenu e në takësha kulubu në dhikri Allah, a nuk ardhë koha, a nuk është momenti që besimtar që i kanë besu Allah, kanë thonë se janë musliman, që zemrat e tyre të friksohët kur përbenet e nga Allah, të rënqethën, të adhunë Allah, se të frika është kënë asilë, nuk është frika apëton, si kurse e kemi përbenet shpesh, këtë frika, jo se kurse si kurse me ikë pëllonët, kur friksohët pëllonët, të Allahu srehosht, të Allahu srehosht, më thonë, hikë për mëkatë, friksohë për mëkatë, rrujë për mëkatë, hikë për qëtarit, këthesh të ka Allahu srehosht, të ka Allahu dhe doja është, mëson një duat të pejgamberit, la melje wala melje minka illa ilek. O Zot, nuk kam ku muhiku në përrezet të këtë jatë. Me që Allahu në strehon. Imoni është këtë si. E thot, Allahu vazhdon, a nuk ka ardhë koha mu pëndu, a nuk ka ardhë koha mu këthi Allahu, a nuk ka ardhë koha me vazhdu e në prunë të mira, vazhdimisht. Kjo është rruga e vërtet, kjo është kënaqësia e vërtet, lumturia e vërtet të besimtarit. Wala yakunu kalladhina utul kitab. Po mos u bani si atyre që ju dha librin. Kush janë utul kitab? Krishterët dhe jehudët. Mos u bani si ata. Ne e Allahu na thot se mos u bani si ata. Fa tala alehim al amad, shkojnë një kohë gjatë fe qasat kulubum. El harun Allahu nisën më morën me punë të epshëve dënjos. Edhe zemrat e tyre u bën sigurisht fe qasat kulubum. Zemrat e tyre u bën guri. Ve këthirë më në fasikon dhe për shumë për e tjerë janë fasika, fasikën ato që dalin për fesë ose delë për urnave të Allahot. Se me kohë njëri më ndonë se është i mirë aptanë dhe vazhdimisht, të bëllë më kate, zemra në zihet. Që dhe për nga mirë sërë Allahu a.s. Tu uredul fitën ala l'kalb. Zemrës i paraqitën së provat. Kështë ne imi kemi thonë Allahu se, o Allah, ne kemi besuti. Sa është Allah qëtë në test. Vajshdimisht këna mu testu. Vajshdimisht këna mu testu. Omer e di Allah në i thot shokëve të vetë. Mas dhe i nëspegëm dhe. Kush e din hadithin e fitnëve të ne kalëzoja? Se kanë majtë me. Thot sahabë të thënë, ja emirë në mu'minin. A është për qëllim fitnja e vladit, fitnja e pasuris, fitnja e këshis? Se dhe me këshin së provohër të gjerë, me këshit keqë. Thot, jo, thot, e kam për qëllim fitnja që ka marë si valet e detit. Pasaj Hudhejhe, thot unë, thot e Muhammed, hadithën e ka thonë për nga Mejde Alisar, të regonë hadithën, thot, të uradul fitën ala kalbi l'mu'min, odën. Zemrës besimtarët i paraqiten sprovat, i vinë sprovat njën nga një. Se cila zemrë, e cila i pranon sprovat, bjen sprov, nuk i të të fiqin, nuk të të nësoha, se u da i bohët një pik e zesë, zemrë. Dhe si cila zemër, i cila i refuzon sprovat, i bëhët një pik e barë në zemër. Së është ti ke thonë se i besoj Allahot, hajtë ta shumë në, ven një sprov, po a parësi qëfar sprovën, ndash shikim haram, ndash pasuri haram, ndash në vepre keqe, mëkat për me boti, nëse largohësh, Allahot të bën një pik e barë në zemër. Nëse bje, një pik e zesë. Thot, kështu të bëhën, për jamë e nësëm, bëhën di zemëra. Ose zemër e zez, ose zemër e bardhë. Ose zemër e bardhë, e cila thot e kullume, sigur se me kon e pasër e kullume. Këtë zemër a më tanë, vetë të kuqja përpejnë që Allah e në letanat.
Këtë zemër, thot, nuk e dëmtojnë këtë zemër fitnet për deri se ekziston qielli dhe toka, nuk e dëmtojnë, se ti po vi largu pi fitneve, është e djik shpirtin, për kur të largohesh pi haramoj, për mëkate, epshi, është nëzit nga pun të këshia, i në nefse le e marë të bisua, Allah o thotë kuran, me të vërtet nefse të urdhënon pun të këshia, ti e largon nefse, kundër shton nefse, e të bëhë zemër e bardhë, nuk e dëmtojnë kur që osëm tonë. Ose bëhët zemër e jo të zemër e zesë, mirë badin, e zesë, e cila thot zemër është ke kusin mu gjëhia, cërë se gota e praftume. Me morë këtë gota dhe me praftume, pa ujë kërë është, a muna me fut uja po lëngje, një shka? Ska, kur gjo në ki? Që është të bëhët zemër, rëtë dhohët zemëra, dhe së dush këshilloj, ka thonë Allah, s'nin, ka thonë pekamerën, s'nin, ka thonë djetarët, rruga Allah, shire ajetit Allah, argumentet, s'nin, ju kanë zi zemëra për më katë për e emshëve, për e gjunave. Më katë të janë shkatruë, sot. E kjo zemën, thot nuk e dalon të mirën për të keqës. Nuk e dalon më të mirën, kjo është, këti ju ka përzija, e mira, e keqë, e keqë, e mira. Kjo është fitnja e madhë, dhe kanë. Për e du të kemi kujdes, ti refruzojmë fitnet, sprovat, mëkatet, kur në vinë, ti jemi apëton, rezistojmë. Gjithashtu ka thonë për nga mele, sa me dhjetë tjetër, kjallit është muslim prej Hudhejfës, tha. Êshtë disa hadithe, vetëm Hudhejfë e ka hadithë, si du mësë për fitnet, është shokje për nga mele të Hudhejfë e ka hadithë. Hadithi tjetër që është Hasan, thot, inë el iman le jakhleku fi gjofi e khadikum. Imani, thot, vjetërsohët në brendësin tuaj, në zemrën tuaj, në gjofës në vjetërsohët, si u që vjetërsohët tesha, thot. Fë gjendit u imanekum, ripërtrini imanin tuaj. Sigur tesha që bëhet e vjetën, për lihet, afton, që ashtu edhe imani vjetërsohët, se njerëz jemi, afton, ashtu Allahu nga ka bo, jemi, jetemi në këtë dënjoni, kemi me lejke, këshim qenj me lejke, dhe më thonë, s'këshim bo më kata, më kemi gabime, pra dhe thotë, gjendit u imanekum, ripërtrini imanin tuaj. Disa vepra, mira, mjete, këna i përmendën, të cilët e shërojnë imanin. E para për tyre të nërua vëzër është Kurani, citimi Kuranit. Para kësaj janë farzët, mos habitemi se, mos më nukur se në filit janë matë vlepsi se farzët. Harojnë i këtë. Obligimi që në ka obligu Allah, namazin, agjerimin, këto e në më të vlefshme të ka Allah, vepra më e dashur të ka Allah është namazin e kohën e vetë. Kjo është vepra më e dashur, e kam pisë sahabët, namazin e kohën e vetë. Pra dhe edhe ka thonë me një hadith vërtet, që ka regjistru imam Nevoviu, në Erbej Nevoviu është, thotë, ma men adeni velin fekat adhen të bilharë, kush të dashurin tem, ma nga sëmanë, unë i këmë shpallë luft ati. Allah luft i shpallë. Edhe pas e thot, vazhdo robjem të afrohet me farze. Mësë shumë të që afrohet, besimtari, të ka Allah, afrohet, afrohet Allah, dhe është farze, obligimi që ti ka obligu Allah. Thot, vazhdo në të afrohet me në vepra fundetare, me në file, dhe i dhe sa të du, thot. E thot, kur të du, thot, bohem, thot, shikimi i ti. Bohem, thot, dëgjimi im, bohem, shikimi im, dëgjimi im, dora im e komba im, e ka qëllimin, më thënë ka koment kja ditë, thot, a i shikon vetëm ati ku është Allah i kënasht. A i dëgjon vetëm fjallë të mira, fjallë të Allahot ku Allah është i kënasht. A i prejk vetëm ati ku është Allah i kënasht. A i hec vetëm për jetë të Allahot ku është Allah i kënasht. E nëse ki këto cilësi atër dje se ti i doshë i e vlijoj Allahot. Nëse ti shikim jo, shikon halal. Nëse unët Allahot i praktikon, dëgjon halal, prejk halal, hec halal, dje se ti, kjo është shenja se ti e vlio Allah, e thotë nëse i kërkon një shka për e me, kam jetan. Walej nisë të alën, le e otjene. Nëse i kërkon, walej nisë të alën, le u dhenë, nëse i kërkon, brojt, i kam e brojt, e thotë kush i shpadhi luft, robit e unë i shpadhi luft ati. Kërkon një hadith, nështë e kënë një gjuhë dhe këtë hadith, thotë, kush e falë namazin ko, me një transmitim është në gjemat, fëhue fi dhimet illah, aja është në nëmbrojtën e Allah. Allah të merë për nëmbrojtën. Me falë namazin e sabajt, në gjemat, Allah dhe të mbronë. Pas e vazhdo në hadithin, në kuptim të hadithit, thot, le mos të angasmoje dikush atë të cilin unë e ka morë për mbrojtje, të mbrojtje.
sepse thot unë thot e do ta zën atë, e do ta dënuat. E dënon ose këtë dënjo ose në ahiret kam dënuar. Mos ta ngasmoj atë që unë komar për vote, do të thon ai që ka vënë sa bën, mos ka thonë dietor, mos ngasmo më atë. Sa Allah ka bën për mbrojtje. E kur i praktikon farzët, kjo është Allah të mërë mbrojtja edhe është prej imunit më të fort. Vazhdojnë me sërtore me të afrojt e këllam me la file, në dhe sa Allah bosh i dashër i Allah. E par është Kur'ani. Shifa unë lima fi sëdur. Allah e qënë të shërin gjokës e njerët e Kur'ani. Allah e qënë nur Kur'ani, drit. Allah e qënë Kur'ani, ruh, shpirt. Kur'ani, ajet është ka. Shpirt, që që jetojnë pa shpirt, pa Kur'ani? Që jetojnë besëtori pa shpirt, që jetojnë trupi pa shpirt, që jetojnë vdes. Pa Kur'an, që jetojnë? Pa dhe Allah dhëtë Kur'an, wa nunazzilu minal Kur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. E kemi dhëgjit Kur'anin që është shërim dhe mëshirë për besimtar. A do mëshirë? Lezo Kur'an. A do shërim? Lezo Kur'an. Jo vesh që është e shpirtrori shëron Kur'ani, po edhe fizike, edhe trupit, ti shëron Kur'ani. Sahabët e ku kam pas, ka kësë shakrepi, më s'pari ka bërë rukje, pasoj ka marrë sebebe tjera. Për shdo smunje, bani rukje, bani rukje vetës ato. Lezo Kur'an, shërim edhe mëshirë. U e lejë hithë dhalimin e illa khasara, zotëm qërëve dhe më shumë i shtohet dënimi ato. Mirë po, aja që është më bërëndësin të Kur'ani vëzër, është të meditimi. Lejohet, lezohet Kur'ani për sevapë. Shumica e njerëzve lezojnë Kur'ani për shpërblim, dhe kjo është vepër e mirë. Se për çdo harf që e lezon, i fiton 10 sevapë. Edhe kjo lejohet, mirë po, aja që është më e mira, që më dhe më së shumti që ta shton imanin, merë Kur'anin, merë ajetët edhe lezoj edhe meditoj edhe. Shka ka dosht Allahu me thonë këtë ajet? Shka më urnon Allahu këtë ajet? Medito. Qëfar premtimi Allahu, qëfar mdallon Allahu? Allahu prej ajeteve që ne ka shpollë, thot ata që kanë besu dhe kanë bo vepra të mira, kanë gjenete, s'kan frikë prej premtimeve, s'kan më dëshpru. E Allahu kur premton premtimi ti, e zbason Allahu. Pra ne me meditu, kjo është çështja më kryesore vëllai për imanin, që ta shton imanin. E sahabët, pejgamberi sa e kanë praktikuar këtë. Këtë çështje e kanë praktikuar sahabët. Pejgamberi sa e kanë praktikuar, e kanë praktikuar. Edhe ka qenë hafiz i Kur'anit pejgamberi sa. Në natë për natëve, pejgamberi sa tërë natën e ka lexuar vetëm se një ajet deri në sabah. Deri në sabah. E cila është ajeti? In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Nëse ti i dënon ata, ata janë robërit e tu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafur rahim. E nëse i fal ti ata, me të vërtetë ti je mëshirues dhe je mëkatfalës. Pejgamberi alayhis salam ka hin skenën për skenave të ahiretit. Çfarë skenë është kjo? Në ditën e gjykimit, Allahu i madhruar kur kam i të botë të gjithë njerëzit, edhe unë edhe ti kemi konë që atë, edhe të gjithë krishtet kam i dami një anë. Edhe kam e marë isën e sabë dhe ketë kam i ndëgju, edhe alë për Allah në shumë letë që t'ja bëndë njerëzit atë dëgjën ketë. Kunë feje konë, këtë dëgjën. Allah debatan me isën e sabë për t'ja bëndë qartë pasuësit të tyre, të isës se kanë qenë në rrugën e gabume. Edhe thot Allahu në suratul Maide, thot a anta qulta lin nas takhadhuni wa ummi ilahin min dunillah. O Isa, a ti u thave thot njerëzve që me të marr ti edhe nënën tonë di zotë pas Allahu? Isa alayhis salam thot in kuntu qultu faqat alimta. O Zot, sigurt ta kisha thon unë ti din më mirë se unë, ose kam thon kët. Tale o ma fi nefsi, vela ale o ma fi nefsi. Ti di se qka në vetën time, unë nuk i di se qka ka të këti o Zotë. Dhe këtë biset e dëgjojnë krejtë ata. Pasaj Isa alayhis salam i dhimën, paradoj, ditaj umet, prej, më thonë, dimi, e se ka me shku dhenë gjukimit, këtë në dalalet, këtë në kufër, thoi se Isa është i biri Zotit, ose është Zoti, kjo është kufër dhe shirkë shatë delë për Islamë, që ka vajtë se falë shirkën.
i vimët Isës. Edhe thot këtë fjalë: "Ja Rab, in tu adhibhum fa inhum ibadik." O Zot, nëse ti i dënon ata, ata janë robërit e tu. Ka shpresë mos kja fal Allahu atyre. "Wa in taghfir lahum innaka antal ghafur." Nëse ja fal ti, o Zot, ti je Ghafur Rahim, ka të falas dhe mëshiruas. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka një këtë moment, për momentin e të ahiretit edhe të rënatën. Ka qajt edhe ka përsërit këtë ajetin. In tu adhibhum fa inhum ibadik. O in taghfir lahum fa innaka antal ghafur rahim. Dhelen, kjo të ashton imanin. Do një ajet e shef, të prek, përsëri që ata jetin, përsëri disa, se është shërim, shifamën i ma fislur, është shërim, për imorët e dopta. Gjithashtu, vëzër, Omer e Allah në ho, është smu, i ka lezu të rajtë, surën Safa, ka njësë me lezu Safa, surën vësë Safat i Safat, i ka lezu. Kër kam rritë ajeti, u e kifuhum, inë u mes ulun, Allahu do t'ju thot me lejkeve, njerëzve, do t'ju thot me lejkeve, që t'i ndalin njerëzit në hashër, nalni. Fe inë u mesurun, shash kanë mu pjetë ato. Ma lekum nga të nasërun, se sot nuk për ndihmojnë njëri tjetrit, ku është rishveti, ku është njëfësia, s'ka atë njëfësha, s'ka rishvet, se se dhe nefësi, nefësi. Ma lekum nga të nasërun, bel humuljon, mu se slimur, sot që ndërzu Allahu, të gjë, ka ndërzu Allah. Tra jeti ka lezu, ka smu. Kur ka marrë me shkohë, shumë e nuk ka smu, so që ke që nuk ka përjetu atë ditë atë, ka shku njerë që kanë vizitu, atë e gajdet bërë mërë, ti dhënë sabër, ti dhënë ti e njeri gjenetit me të ka përkëzumë, nga mëse me gjenet. Së marrë në sfarë ndikimi kanë pasën, ka pasën fjallë të Allah, të këtë zemët e tjë, sfarë zemët e kanë pasë ato, së shumë e kanë kuptu, së se rëzishtë e kanë marrë fjallë të Allah, ne i lezëm, i ka përsejmë edhe kur, së meditëm. Sikur që përmendëm parë, Ebu Bekri Siddiq ka qenë esif. Esif do të thonë i ndihshëm, shumë ka qenë i ndihshëm. I ndihshëm. Kur ka lexuar Kur'an, ka qajtë, shumë ka qajtë. Pejgamberi sa del edhe i shef shokët e vet, s'mund me dal, po s'mund. Temperaturë të madhe, kishte të ndilë kemi i në fal namazën. Ai thot Aisha, thot thuj Ebu Bekrit në dalë imam. Aisha thotë, ja Rasulullah, Ebu Bekri shumë është i ndihshëm, thotë. Kur lexon Kur'an nuk mirret veç se çka lexon. Çfarë që ka qenë i ndihshëm? Ka përjetuar me pejgamberin, ka jetuar, lëndë sprova ka pasur, subhanallahu, ju ka shtuar imanin. Imani më të fortë ka pasur. Kur ka nis in, për shembull, elhamdulillahi rabbil alamin, ska çfarë shumë ka qenë, s'ka marrë veç ka të lexuar. Thot pejgamberi alayhisalam, ju jeni duke u bofë, thot, sigurisht gratë në kohën e Jusufit alayhisalam. Thot, unë ju thëmë, zemë në Ebu Bekër e Sëdik, ju thë, që të së pëthonë, zemë të kanë tjetër. Dhe kjo ka qenë argument se Ebu Bekër e Sëdik, ka më qenë khalife mas e nga mele sallallahu aleyhi vësallam. Thot, Abdullah ibn Mesudi, asë kush për juve mos të pyet se, sa e donë Allahun, a e donë Allahun, por le të pyet sa jeton me Kur'anin, aq e donë Allahun. A e tonë gjithë orë me Kur'anin, a e ke donë një orë Kur'anit, di orë, tre orë, sa ma shumë që e kushton Kur'anit, aqë ma shumë e donë Allahun, sepse është fjallë Allahut. Ka posë me sahave, 8 orë me Kur'an kanë qëndëru. 9, 10, Othmani radiallahu anhu, të në jetën, ka bo hatë me përshdënat. Përshdënat ka bo hatë. Gjithë sënë e Kur'anit e ka lezuhe, më thonën një reqat, gjithë në tjetër, është në tjetër. Më thonën ato afoza që ka lezojnë rjeshëm edhe mirë, për 8 orë, 9 orë, 8 orë pak ma shpejt, është, ama 9 orë, 10 orë, më thonën pak ma tamam, normale. Për 10 orë e lezojnë e bëjnë hatë në atë, Kur'an. Edhe për masë asirë, dhe e në saba, e ka bo hatë në atë. Edhe ka thonë, le utahurat kulubuna, ka thonë Othmani, ma shqepjak me në kila milla. Sigur të ishin pasu zemra tona, si ishin ngi duke lezu i libra Allah, si ishin fri duke lezu i libra Allah. Ama problemi është se zemra tona janë me mëkate, janë të përlime. Mu pasu zemra tona dhe ishin knash me Kur'an. Edhe ka thonë, radi Allah, ka lezu e ka një janë. Rosti Abdullah ibn Amr ibn Asit, radi Allah anhu, kërë ka pranu Islamin, sahabiju, me njerë ju ka lidh, më thonë, ju është lidh me Kur'anin. Edhe ka vendosë me u bu hafëz i Kur'anin, edhe është bu hafëz i Kur'anin. Ato mos, e ka lonë mos gjahiletin, ne prap lakmojnë anë gjahilet. E ka lonë gjahiletin, ju ka lidh për Kur'anin, edhe u bu hafëz i Kur'anin. Kër u bu hafëz i Kur'anin,
ka lexuar për çdo natë ka një hatme. Kan tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se Abdullah ibn Amr ibn Asi e bën nga një hatme për çdo natë. Pejgamberi sa më ka thirr, ka thonë o Abdullah. Sot ndoshta kemi jetu pa gat, e s'kemi pas mundësi çdo natë me lexuar një hatme, se nuk është lehtë. Po nëse ka të thotë ka lexuar një hatme, po kemi pas obligime, se nëse sahabët kur kanë marrë një vepër dhe kanë bërë vazhdueshme. E ka marrë edhe pse ka qenë sunet, ai s'e ka lënë derisa ka vdekur. E ka bërë si obligim ja ka bërë vetes. Thot lexoje Kur'anin hatme bënë çdo muaj. Thot ja Rasulullah, Abdullah ibn Amr ibn As, thot o i dërguar i Allahut, dani astamti min quwwati min shababi. Lejon që të kënaqem sa kam forcë edhe sa jam i ri. Sa s'ka mundësi me lexojmë, kujt plakna? S'ka mundësi, mos e rrin kam shumë, s'e bëj namaz natë. Më afatizon një afat më shkurt, shumë, një muaj. Ka thonë lexoj çdo muaj, do një muaj hatme. Thot vjen sa bën 20 ditë, lexoj hatme. Përse s'ka shikna, ja Rasulullah dani e stem t'ju, t'knaqem, më kanë knaqsh me Koranin. Se kam forës, se më iri. Ma fatizon një fatë ma shkur, shumë nëse ditë, di hatë në, Rasulën Jusuf, dhullë azim, ba shpesh, dhullë ta shumë në gjarën Jusufit. A.S. gjarën e Rasulën Hud, Rasulën Muhammed, të lezin surë sa ma shpesh. Këtër të lezatët, në gjdo dhe ditë lezaj di hatë. Përse i sfaqë i knashtë. Edhe atër i thot lezaj në gjdo 7 ditë. Dhe jeta e Allah ibn Asit ishte në gjdo 7 ditë e veke ka një hatë. Kërën i tua ta. A ne, a e bëjmë një hatë me në mujtë asë e bëjmë. Apo bëjmë në Ramazan, e bëjmë një hatë me Allahu në përmisof neve, që allë gjithë musliman. U bëjmë bën Kabe al-Ansari, njën e për sahabëve të cilët më smiri e ka lezu Kurani, për këtë sahabëve. Ma mirë se Abu Bekri, ma mirë se Othmani, Omejki. A kërëvë këmë bi kitabin la, u bëjmë i bën Kabe al-Ansari. Thot mësmi diçka, thot pejgamberi, mësmi diçka e lezon Kur'anin është Ubej ibn Ka'b al-Ansari. Një ditë pejgamberi sa më thret. Thot Allahu ka urdhënuar që më ta lexosh Suretul Bejjine. Ja Rasulullah. Allahu ka përmend mu, kush jam unë? Thot po, edhe më ka urdhënuar më ta lexosh Suretul Bejjine. Edhe ja lexon Suretul Bejjine. Lem yekun ladhina kafaru min ahli kitab deri në fund. Pejgamberi sa më lexon Ubej e dëgjon dhe një prej xhallarëve të pejgamberit alayhis salam është Ubej, thonë se kam mësuar, do thonë se kur shkoni te hoxha, hoxha tan dëgjon Kur'anin ti edhe ashtu a ke lezimi Allah i ka shkoj tan dëgjoje Ubej ibn Ka'b al-Ansari. Sahabe, se ka ritë gratë, se ka ritë? Ka përkushtu Kur'an, ka lezu shumë Kur'an. Një herë ka kohën të folë pejgamberi në namaz edhe ka ngatru ajetin. Edhe sahabët kur jep selam, thotë, ja Rasulullah, ngatru ajeti, a ndru ajeti apo? Thot, jo, për thot, nuk e di, këthejt e Ubej, thot, o Ubej, thot, a është e vërtet, thot, poja, Rasulullah. Thot, për nga me asam, të qofë për hajrë ilmi, thot. Ubej, i bën Ka'b al-Ansari, është bu i dashën e Allahut, me Kur'an. Ebu Hanife, edhe me këtë rastë në marrëm, Ebu Hanife, radi Allah, anhu, rahimahullah, të dhe natën e ka lezur një jetë. Edhe ka qenë hafëz, këtë vetë e ka mbu hafëz në kënë Kur'anë, e ka lezur një jetë. Beli saatu mawidu wa saatu adha wa amar. Kiameti është premtiri i premtohet njerëzve. Allahu na premton kiametin, na kërsnon me kiamet, rujuni asaj ditës. Wa saatu adha wa amar. Kiameti është më i trishtueshëm dhe më i dhimbshëm. Ta natën e ka lexuar këtë ajet. Tëra natën e ka lexuar këtë ajet. Edhe ka medituar. Kjo është lezër shumë është balansime të ti në medituar. Me meditu rreth fjalëve të Allahut, çka Allahu na urdhënon. Sa më shumë me lexu Kur'an, e pejgamberi sa ka thonë javë, "Iqra'u sura al-Baqara", lexoj sura al-Baqara. Se ti për neve, këshilla ime çka është? Se ti për neve, prej sot vendose unë kam me lexu për shembull gjysë ore kam ja kushtuar në shembull. Ta bëjmë një orar. Këto dersat mos janë vetëm të jenë argument kundra neve në gjykimit. Po këto ligjërata janë argument për ne. Edhe të fillojmë se si ne frenëve në praktik tan tim nxjerrim këto. Pra sot zëndosi unë kam e bëni orar për Kur'an, veç Kur'an kam ja kushtuar. Gjithë ora para se më flet ose mas sabah, kur të ke shkollën e lirë ose një orë, mbora të kohë sa keni. Edhe lexo. Dikush thotë unë një orë kam e lexuar, një orë kam mësuar për mendesh. Edhe vazhdo kështu ato. Sahabët e kanë pas. Se si ne frenëve ka pasën, i thonë wird, i thonë arabisht wird. Një e kanë dhënë një kohë
Orar i ka bo vetës, edhe pa më paradit, e ka nërë me safirë, se ka, a e ka vërdu, e ka bo. Nuk ka fletë pa e kryat virgin ata. Lidhna me Kur'anën, se Kur'anën është bereqet. Edhe ka thonë, me hadith e vërtet, iqra u suratul Bekare. Është hadithi sakt. Lezon e suratul Bekare, fe inë akhna bereke, kush e lezon, dhe kush e mëson suratul Bekare, ka morë shumë bereqet madhë. Vë tërë ku ha hasra, kush e le ka mu pëndu shumë dhe gjykimi. Edhe në dy një ka mu pëndu. Vë le jesë të tiju halë batale, kush e batale sihir bastë, sehera. Sihir bastë, kush e së më bëjë magjistarë. Nëse së murë është në gjdo ditë me lezu surën Bekare, atëre dojen 3 ditë. Kime pa se qëfar bereqeti ka me bënë Allah. Po ta shumë se qëfar, qëfar të mire Allah u ka me donë, ka me të brojtë Allah u ka me donë bereqet dhe rësk, ne vlatë. Gjdo se e kemi mësu për meq, ku ta shojtë, për 10 muj, 3 muj, me bo një vjetë që të me bo, në 30 me lezu surën Bekare, kemi po salet, kemi lezu, dhe kemi po se, kemi bo hafëz i surës Bekare. E pasaj vazhdojnë hadithi, dhëtë, lezu në surën Bekare dhe Ali Imran, sepse këto jënë di lule, ditin e gjukimit kanë dhe bo rej, në gjukimit, surën Bekare dhe Ali, për shokin e ve, ku që ka bo shok? Që prej sot vendosë, unë e kam lezu në 3 ditë surën Bekare, bo në shok. Bo në shok, surën Bekare, e dhe gjukimit, kur të gjithë tjerë kam e qenë në ndjerësa, ti kem e qenë në hijen e surës Bekare dhe në hijen e surës Ali Imran. Allahu në i pasroft zemrat e tona, Allahu në i dashëroft, në i mund të dashërt Kur'anin, të jetëm e Kur'anin, të praktikojmë Kur'anin, të thasim njerëzit në Kur'an, wa akhru da'wan, alhamdulillahi, rabbil alamin.